Si çdo ditë, ju bëjmë me dije të dhënat e 24 orëve të fundit për sa i përket të prekurve nga COVID-19, ku sot rezulton se numri i pacientëve të shëruar është dy fish më i lartë se numri i qytetarëve që janë prekur nga ky virus. Nga rezultatet e testimeve, në 24 orët e fundit janë konfirmuar 7 raste pozitive me COVID-19, nga të cilat 3 raste janë në Kruj, 2 raste në Tiranë dhe 2 raste në Shkodër. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 225 persona të dyshuar me COVID-19. Deri në këto momente, janë testuar 8.253 rastet të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 773 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacientë janë shtuar listës të shëruarve, duke e quar numrin total të shëruarve në 470. Aktualisht në vendin ton, janë 272 pacient aktiv me COVID-19 dhe si që shihet numri të shëruarve vazhdon të jetë më i lartë prej më shumë se 2 javësh. Deri tani, 31 qytetar e kanë humbur betejën me këtë sëmundje me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 31 të shtruar, 6 pacient janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 5 pacient të shtruar, 1 pacient është në terapi intensive dhe në gjendje më të rënduar. Në të dy spitalet COVID, po marrin shërbim aktualisht 36 pacient. Pavarësisht luhatjeve të dhënave ditore, situata vazhdon të jetë e kontrolluar. Tregues për këtë janë numri i qëndrueshëm i shtrimeve në spitale dhe numri i ulët i pacientëve që kanë pasur nevojë për frymarrje të drejtuar. Në kushtet e lehtësimit të disa masave, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë masat e vendosura, të respektohet distancimi fizik dhe ruajtja e higjienës personale. Këto masa duhet të respektohen maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, telefononi në numrin e urgjencës 127. Për çdo pyetje apo informacion rreth COVID-19, telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40.